از عدد تیره ده اکتیویست شجری سیویل کن راگو یمی شم تو پک ناچر می وندیم این اکشیل دریتوس پرشکرکیم این رکتورت سهیته پرشکک سه که وندیم که چین توتالیشتی پا بازوم ای پا چند روشم edhe ka ardhë një moment të stabilitetit të Universitetit Prishtinës dhe ky vendim, do më thonë, ka shkaktu një loj destabilitetit të Universitetit Prishtinës që nuk ka pas nevoj, do më thonë, për këtë vendim. Rektori ka qenë të buë një punë okej, arsye që i ka citu këshilu drejtus nuk qëndrojnë. Për të gjitha, do më thonë, ka kundër argumentet të cilat e vërtetojnë që ato pika që i kam përmendat asë i arsye për shkarkem nuk qëndrojnë dhe nuk janë të vërteta. Pra, prej 21 pikave të cilat i ka renditur këshilli drejtues që mori vendimin, thoni që asë një nuk qëndrojnë? Dëmë thonë kryesore që ata i kam pasë, si dëmës lidhur me performansën e menajmentit ose përshamu me raportin auditimet, kanë thënë që nuk janë adresu gjetjet, për ndërko gjetjet në vitet e para prake kanë qenë dy fesh. Dëmë thonë nga vitin në vetë janë zvogluar për përgjysmë. Nëse nuk janë adresu gjetjet, atër pëse janë përgjysmë, nga 16 janë bo 8.